Muaj maj ka sjell ulje të çmimeve për disa artikuj në tregun e fruta perimeve të Durrësit, pasi tashmë është ndjer futja në trege prodhimit të fermave vendase. Megjithatë, tregtarët ankohen se shesin pak, pasi fuqia blerëse e konsumatorit është e ulët. Ja, këto perimet janë ulur, jo domati, jo trangulli. Kam filluar prodhimi vendas të hip. Prodhimi vendas dhe është prodhim masiv tani. Edhe oferta me kërkesën janë larg. Ndjet e mungesa, që apo kaloj gjysë në muajt, ndje puna rreth 30-20%. 10-15 dit ka mundësit punosh, pastaj jemi në gjendje pritje për të vi muajt tjetër. Kur të meren rogat e tjera? Pa tjetër, pa aty e kam fjallën. Shtu që aty e kam fjallën. Ka një javë që meren rogat, hargjojnë ato para dhe presim muajt tjetër edhe ne gjithashtu. Po tani në verë, fuqia blerëse e konsumatorit arritet? Shka me rritin e turizmit që, ose shtohë me fjallë banorë në Durrës, se vinë një turista, jo emigrantë të ndryshëm, ka diçka punë më shumë, për kjo bëhet fjallë për kori gusht, një muaj, dy muaj në vitë. Tani është herë? Po 10 muaj për zaj, e gjenë për gjenë gjenë kushdo për zaj, për 10 muaj që bëhet, vetëm të kursej. Janë ullë, edhe karotës, edhe peshë. Në krahasim me dimrin, sa përqind mund t'jenë ulur çmimet? Mund t'jenë ulur 10%, 10% shush, jo më të edhe. Po konsumatori, si ka reaguar, blenë më shumë tani që janë ulur çmimet, apo jo? Ja, ja, pa e lëtë që a thotë, njemi pa punë të, njemi pa punë dhe s'kemi. Pare, a pa punësie, që ato nuk kanë, nuk e përbalojnë, edhe tregut, edhe ushqime tjera. Vjon të jetë shumë e ullët fuqia blerëse? Po, po, a shumë e ullët. Gjdo dit, për vjetë të ullur. Nga ana tjetër, konsumatorët pavarësisht se e pranojnë ullin e çmimeve për disa lloje e perimesh, nënvizojnë se përsëri këto çmime janë të papërballueshme për rrogat dhe pensionet e vogla me të cilat mbahen shumica e shqiptarve. Si u duken çmimet, janë ullur pak? Janë, shumë shtrenjtë janë. Shumë shtrenjtë janë, gjitha gjonat. Me ato që marim neve, po në krahasim me dimrin janë ullur pak, apo... Me dimrin e, qka? Qka me dimrin? Po prap shtrenjti kemi, sa po morim neve, që imi dek pension, ku të shkoj? Ku të shkoj për para neve? Drita ta, ujtia, qeraja, jemi edhe me qera, pa de? Ta marrë mos ta marrë, se në shumë shtrenjti. Ja, shumë shtrenjti. Ta pak e tre kiri imi dek morëm. Që të bësh? Ja, s'ke qa me, dhe shkëm të kënjë smurë, ne s'kemi që të morim. Me gjithë në krahasim me dimrin janë ullur pak perimet? Mire, mirë, janë ullur, nuk themi që janë ullur, po. Shtrenjtë pak, për neve që s'kemi fare, shtrenjtë janë. Pas një periudhe disa mujore ndërprerjeje, prodhimet e fermerve shqiptarë kanë hyrë në treg, duke sjell ullje në masën 10-30% të çmimeve, sidomos përsa i përket perimeve. Kjo ndodh pasi në periudhën 10 prill, thuaj se të gjitha perimet, si ato të freskëta ashtu edhe ato të ngrira, importohen, pasi kapaciteti magazinues i fermerëve tanë është i papërfillshëm. Duke qenë produkte importi, ato kanë çmime të kripura për konsumatorin. Krejt ndryshe ndodh me periudhën maj-nëntor, gjatë së cilës çmimet e fruta perimeve janë më të ulta, pasi prodhimet e fermave vendase janë në kulmin e tyre.